Δώστα. Të dua shumë. Por pikrisht për këtë arsye, ndoshta do të jetë më mirë që të mbetemi ashtu siç jemi. Ndoshta një burrë dhe një grua janë më pranë njëri tjetrit kur nuk jetojnë bashkë dhe e dinë se vetëm ekzistojnë. Kur janë mirënjohës njëri tjetrit vetëm sepse ekzistojnë. Dhe sepse njëri e di që tjetri ekziston. Dhe lumturisë të tyre, kjo i mjafton. Ndoshta të tua.